Edhe pse më njëherë pas luftës së fundit në Kosovë kishte iniciativa për themelimin e muzeut të artit bashkëkohor, ende nuk ka pasur lëvizje serioze në këtë drejtim. Akademiku Luan Mulliqi rrëfeu se kjo është një histori e vjetër e cila fatkeqësisht po përsëritet tash 20 vjet. Pas lufte, tu i falendëru Zotit Kushner në atë kohë kishte marrë vendimin për objektin e Unionit që të shndrojnë në një muze të artëve. Edhe ne ishim të vetëdijshëm që ai objekt nuk është mjaft i përshtatshëm, mirë, por objekt tjetër në atë kohë nuk kishte. Me qenë se procesi i privatizimit e kishte prapa pa tjetër që të privatizohet, në fund të erdhëm në përfundim që unë miku në atë kohë të na ndihmoj që ta krijojmë një objekt të ri, ndikon faqen për 4-5.000 metra katrorë, dhe Zoti Pëtërsa më kujtohet që i kështë thirë atërë për ministrin Agim Qeku, kështë kërku nga i që të nëndaj një shumë për 300.000 eurove për projektin Idor. Dhe naturisht edhe kryetarin e komunës, Ismet Beqirin në ato, për qashtit të lokacionit. Bas aty në bisedave që kemi pas, dhe bas mbajtjes e pjallet se Zotit Qeku, pra që përri ati i patendat 300.000 euro për projektin e muzeut të bashkohor të arteve, Ministrisë Kulturës, Ministria pa të shpallë konkurs, dhe Bujar Demjaja kishte fitu projektin për muzeun e arteve. Unë atë projekt nuk e kom pa, sepse kom kërku që ja i tjetë e publikisht i prezentuam, nuk kom pas rast, mirë po e di që ku marë pjesë deri aty, ku është përpilu, kur është përpilu, marrëveshja mirë kuptimit në mes të Universitetit të Prishtinës dhe Ministrisë Kulturës, sepse kjo hapsin është të Universitetit. Pra u duke një marrëveshja për me mujtë me marrë lejën e ndërtimit, sepse komunën në kështë pikrish këtu në këtë vend ku është muzeu, pra ku është tash fakulteti edukimit, e kishtë të propozu lokacionin, i cilin në planin urbanistikë. Pra është i parapam si objekt, si qendër kulturore. Projekti është, po është, ka qenë gati, pra gati ma shumë se 10 vite ka që, po. Mirë po, fatkecisht, këto birokracitë e Ministrisë e Kulturës, pra ndrimi i ministrave të shpesht, fillun me i harru ato projekte, po bohën rrafsh 40 vite që në Kosovë nuk është ndërtu asë një objekt i infrastrukturës kulturore. Bi 40 vite. Që nuk kemi pa ndër një qender kulturore, ndër një muze, ndër një galeri, ndër një teatr që për ndërtohet. Me këtë pajtohet edhe drejtoresha aktuale e Galerisë Kombëtare të Kosovës, Arta Agani. Po më përmendoj se si gjdo iniciativ tjetër, aja me kohë shuhet kur hasë në një byrokraci shumë të mundimshme, hasë në pengesa, hasë në mosdhënje të lejeve, hasë në mos mirë kuptim, edhe tjetra është që njerëzit që po kanë vullnet në fillimisht, po janë qeshtë të ngarkum, që me kry punë sa ma shpejt, edhe në fund po ju përfundan mandati, po vjen tjetri me vullnet, por ju me eksperiencë, njerëzit si drejtorat që po ndrohen, edhe ministrat edhe të gjithë. Dëmë thonë, nuk është faj i dikujt konkretisht, po faj i procedurave birokratike. Edhe drejtori i Muzeut Kombëtar të Kosovës, Skënder Boshtraka, i tha se nuk ka munguar vullneti për muzeun, por si pas ti, në këtë histori, pengesa kryesore ka një emër, luft prioritetesh. Nuk menoj që është neglijencë, është luft prioritetesh, edhe besoj fort që komuniteti i cili është dasht me shty këtë agent, nuk është mjaftushëm i konsolidum, për me shty këtë temë në mesin e prioriteteve. Edhe opinioni publik, edhe ai profesional, po edhe institucionet të mobilizohen që ky laborator i madh kulturor të ndodhë sa më shpejt në Kosovë. Mirë po, Samir Hoxha, këshilltari i Ministrit të Kulturës Kujtim Gashi, tha se pavarësisht se kjo iniciativë në këtë institucion daton që nga viti 2008, lokacioni ka qenë pengesa kryesore për zhvillimin e këtij projekti.
Projekti për ndërtimin e Muzeut të Artit Bashkohor rezulton të jetë një projekt i menduar dhe i planifikuar që nga viti 2008 në Ministrinë e Kulturës, Lindjes dhe Sportit, kabineti i ri i ministrit Gashi ka krijuar zëra buxhetore për vitin 2018 në kuadër të buxhetit të Ministrisë së Kulturës me qëllim të fillimit të implementimit të këtij projekti. Vlen të theksohet që në të kaluarën kanë ekzistuar disa probleme për çështjen e lokacionit, se ku do të ndërtohet projekti në fjalë, duke i pas parasysh këto rrethana, ne si kabinet gjatë ditëve në vazhdim do zhvillojmë takime tjera me Komunën e Prishtinës me qëllim të dakordimit dy palësh për gjetjen e lokacionit. Do thotë, ne si ministri mendoj që i kemi përfunduar procesin e punëve tona. Kemi zërat buxhetor për zbatimin e projektit, kemi projektin ideor dhe jemi në pritje të gjetjes në një lokacioni nga ana e Komunës së Prishtinës dhe sapo të dakordohemi me ta për gjetjen e lokacionit, besoj që së shpeti do përfundojnë të gjitha procedurat legale për fillimin e këtij projekti. Por duket se në Komunën e Prishtinës ende nuk kanë një propozim konkret. Drejtori i ri për kulturën në këtë komunë, Yll Rugova, përmes postës elektronike premtoi se shumë shpejt do të flasim për propozimet. Jemi ende në proces të shikimit të mundësive për hapësirën ku do të vendoset koleksioni dhe ku do të bëhet Muzeu i Artit Bashkohor dhe Modern. Ideja është që fillimisht të bëhet një grup punues që do të involvonte edhe ekspertët të fushës që janë lokal dhe ndërkombëtar. Në diskutim edhe me artistë dhe drejtues të institucioneve të pavarura të artit, janë disa ambiente që preferohen nga artistët. Së bashku me drejtoritë e tjera jemi duke shikuar mundësitë më optimale për qytetin, qoftë për nga lokal Lokacioni qoftë për nga ana ekonomike e projektit. Jemi duke shikuar mundësinë që të adoptohen objekte aktuale për këtë qëllim. Sipas disa analizave të para në listën e objekteve që po i trajtojmë, adoptimi i objekteve për një muze të arteve është shumë më i lehtë dhe më pak i kushtueshëm sesa adoptimi i objekteve për sallë koncertale për shembull, që është një nga tre prioritetet e drejtorisë së kulturës në këtë mandat. Besoj që shumë shpejt mund të flasim për këto hapësira. Me këtë ide pajtohet edhe drejtoresha e Galerisë Kombëtare të Kosovës Arda Agani, e cila tha se ne nuk jemi të gatshëm për të nisur këtë iniciativë prej zeros. Na kemi njoftë si gërmi shpia malave tjera, është një objekt i cili për mua është një arkitektur shumë e bukur, është arkitektur moderniste, është një kubi madhë, ju dini se tash edhe kubi është si një simbolik që asocion me artin bashkohor, sepse hapësira në të cilën vepron artisti quhet White Cube, ose kubi i bardhë, se është një hapësirë, nuk është më vetëm një panel ose një sipërfaqe e bardhë ku pikturon, është hapësira e bardhë White Cube. Kubi veç si koncept ka të bëjë me artin bashkohor. Mandej edhe fasada është shumë e mirë dhe hapësira të mbranda. Mandej kur u prish objekti, normalisht pa e pyet kërkon relevant, pa e pyet qytetarët si shumë objekte tjera që janë prish Prishtinë, ju vënun ato dritare të shëmtuara që i ka, atëre veç e hupi krejt atë kontekstin e muzeut. Mirë po, shpresoj që në të ardhmen do të ishte ba, shumë është objekt i mirë, është ideal për një muzeut arti bashkohor. Trigona që nuk kemi ende shumë të përgatitur që me fillu një muze prej zeros. S'kemi kuadra trajnum profesionista, s'kemi mjaft hulumtus të rrëcien të artit, historian të artit, të cilet janë pjesa elementare e një muzeu të artit bashkohor, njështë që bën studime. Ne nga ana jonë po mundohemi, tash edhe në është premtu për Ministrisë Kulturës që stafi jonë ekzistus, do të trajnohet, do të profesionalizohet, ma tutje, edhe do të kemi ndoshta ma shumë staf, të cilët do të jenë të gatshëm eventualisht që të punojnë në një muze të artit bashkohor. Drejtori i Muzeut Kombëtar të Kosovës, Skënder Boshtrakaj, duke e konsideruar si të vonuar këtë proces, tha se nëse kjo iniciativë nuk fillon në kryeqytet, cila do komunë që fillon me hapa konkret duhet përkrahur. Kryeqytetet domosdoshmërisht janë magnete kulturore dhe në krahasim me Prishtinën, cili do qytet tjetër do ta humbte garën. Por nëse ndonjëri nga
kryebashkiakët e komunave të Kosovës e merë këtë iniciativë, unë me shumë zemër do t'ja bëja për hajrë dhe kisha kërku që atëre institucionet qendrore me mbështet atë nisëm. Kosova është e vogël dhe për ma pak se 2 orë mundet me umri cili do të cepi vendin, edhe nëse decentralizohet pak kultura, nuk i bën dëm vendit, nuk i bën dëm Prishtinës. Kështu që unë personalisht do të mendoja Prishtinë, por nëse do një kryetar komune e nisë këtë punë, do të isha në pështetë si ti maksimalisht. Në anën tjetër, drejtoresha e Galerisë Kombëtare të Kosovës, Arta Agani, paralajmëron se gjendja e koleksionit të këti institucioni nuk është në gjendje të mirë. Muzeu si muze ka koleksion, na kemi. Në katin përdhes të galerisë, nuk po thonë po drum, se shpesh po na thonë po drum, fakt nuk është po drum, është kati përdhes. Ju e dini se nuk janë gjendje të mirë, koleksioni jo nuk është në gjendje të mirë, dhe është për mu, si drejtoreshe Galerisë Kombëtare, për këtë vit është prioritet që t'ja gjejmë një zgjidhje këtij koleksioni. Kërkohet një buxhet mjaft i konsiderueshëm për çdo zgjidhje e përkohshme, po flasë, nuk është kjo zgjidhje permanente, po sepse koleksioni edhe ekspozitat përkohshme duhen me qenë në të njëjtin objekt. Duke e marë parasysh rëndësinë e këtij koleksioni si dhe vonesën në zhvillimin e këtij projekti, Ministria e Kulturës dhe Drejtoria për Kulturë në Komunën e Prishtinës tashmë kanë darë linjë buxhetore për iniciimin dhe zhvillimin e këtij projekti. Projekti për realizimin e ndërtimit të Muzeut të Artit Bashkohor, sipas të dhënave, rrok vlerën dikon rreth 5.600.000 e më shumë euro, marë për bazë faktin që tani për tani nuk kemi një lokacion për të determinuar për ndërtimin e kësaj hapësire, ne kemi ndarë vetëm një kosto prej 140.000 euro që do të na mundësonte fillimin e procedurave për ndërtimin e kësaj hapësire dhe sa po të caktohet lokacioni me rishikim të buxhetit do sigurohet edhe buxheti i mjaftueshëm për përfundimin e këtij projekti. Andaj, me këtë rast do ftoj Komunën e Prishtinës që të mendoj në gjetjen e një lokacioni të përshtatshëm në përputhje me kriteret e parapërcaktuara me projektin ideor, që sa më parë të bëhet e mundur ndërtimi i ndërtesës për Muzeun e Artit Bashkëkohor, i cili konsideroj që është jashtëzakonisht i nevojshëm, por pse jo të themi edhe i vonuar për të ndërtuar. Ne kemi një linjë buxhetore për galerinë e qytetit që kap vlerën prej 350.000 eurove, që e shohim si shumë për inicim dhe zhvillim të këtij projekti. Besoj që shumë shpejt do të fillojnë studimet të fizibilitetit për objektet që kemi pjesë të diskutimeve, ku pastaj edhe do të kemi pasqyrë më të qartë edhe koston eventuale të këtij projekti. Të gjithë janë në pritje të vendimeve për këtë projekt, i cili ka rëndësi të shumëfishtë, së pari për prezantimin e kulturës dhe historisë së vendit tonë, deri te turizmi kulturor i cili është lënë në harres nga institucionet. Çka duhet bëhet është të gjendet një hapësirë alternative, në të cilën do ta bëjmë një ekspozitë permanente të koleksionit. Një ekspozitë mirëfillt, edhe automatikisht në çat hapësirë do të mbahet në depo të mirë, shpresoj se do të gjejmë fonde dhe do të mundemi me realizu, do të mbahet koleksioni në kushte më të mira se që është këtu, edhe njëkohësisht ajo hapësirë do të bëhet edhe një lloj landmark, po di të shme thonë shqip, pik tërhese, atraktive për turistat që vinë, turistat kulturor, nuk banë milion anash, se që sot e patëm mësafirin, i cili po kërkon galeri me vizitu, po kërkon galeri tjera alternative, që na, ju e dini, vesh në gjishta më imi numru se nuk kemë shumë, edhe nuk ka për shije që do kuj, se dikush kërkon art ma klasi, ma që tregon historinë e këti populli, edhe është gjyna që ata nuk e kanë mundësin me pa koleksionin tonë në një ekspozit permanent. Janë tri arsye kryesore që unë mendoj. E para, sepse galeria e arteve, galeria kombëtare, e ka një fond shumë të pasun të pikturave, të veprave të artit, të cilat
nuk janë të ekspozume, nuk janë në sytë e publikut, nuk janë as të dituna për një numër të madh të trive, për një gjenerat tanë, e cila nuk ka pas rastin me njoftë Muslim Ulliqin, nuk ka pas rastin me njoftë mjaftushëm Recep Ferrin, nuk ka pas rastin me njoftë Nusret Salih Hamidgjicin, e të tjerë, një plejadë tanë që kanë shënu edhe si personalitete, edhe si art epok në Kosovë dhe në Jugoslavinë e asaj kohë. Arsyeja e dytë që mendoj që e shtyn përpara këtë ide është që artet vizuele në Kosovë dhe nga Kosova i kanë shpërthy kufijtë e rajonit. Është një art që densisht po na përfaqëson në botë. E kam këtu fjalën për Sisli Gjafen, e kam fjalën për Petrit Halilin, e kam fjalën për shumë artist tjerë të ri që sot vendosin kritere të artit vizuel në botë dhe nuk është pak. Dhe arsyeja e tretë është që ky muze do të ishte një vend takim për njerëz e kulturës nga brenda dhe nga jashtë dhe një punëtori e madhe ose një laborator i madh kulturor për gjeneratat e reja. 500.000 euro të ndara për vitin 2018 nga Ministria e Kulturës së Kosovës së bashku me Komunën e Prishtinës për këtë projekt ideor, shpresojmë që të jenë të mjaftueshme që në fund të këtij viti të kemi një projekt konkret i cili do të përmbushte kërkesat e artistëve vendor dhe turistëve kulturor të cilët e vizitojnë kryeqytetin.